Themi përgjigje një, se për shof aty, gjitha jo atje është për culmu opozitën. Ta që dun t'i qenë si opozitar. Tani këta të gjitha atje, nga i pari tek i fundit, si që është ai shkrytari që kanë këta në Tiranë, atje që merr leje ndërtimi nga Velia i sot në kombinat, si që kanë këtë kaplana dhe ai leje ndërtimi tendera atje, do më thonë, këj kaplana ka marrë 32 tendera. Po garitin e ju sa opozit vështirë ka këj njëri, 32 tendera, merë kaplana i ku është faktikisht kompania e Enkeledit. Tani, që ose do t'i shesim këta, sepse thot Rama që ky është opozita, se i duhet Ramës që ky t'jetë opozita, kjo nuk shkon. Ne duhet themi, ne duhet themi të vërtetën, këta janë në pushtet. Ta janë në pushtet, Enkeledi është në pushtet, Enkeledi përfiton, tendra është në pushtet. A e dini ju që ka plasur, a e dini ju që ka plasur një sherr i madh në PS sot? Sepse më shumë para po japin Enkeledit se sa po japin socialistëve. Po këtë mund ta thotë më mirë. Është një problem i madh, është një problem i madh, është ngritur në kryesi. Është ngritur në kryesi të Partisë Socialiste, e kanë ngritur aty hajdutët që rrinë të kryesia e PS-së. Partisë Socialiste këtu. Jo, po nuk është në kryesi. Po jo, ma, hajdutët që janë të kryesia e PS-së. Fal, fal, hajdutët që janë të kryesia e PS-së i thonë ju më shumë para po jepni Enkeledit se sa po na jepni ne. I kërkojnë llogari ministrave, i kërkojnë llogari, prandaj thon për Erion Veliajin që nuk e do baza sepse shumicën e tendrave ja jep Enkeledit. Ky është problemi që kanë këta me njëri tjetrin. Ta am futur në konflikt me njëri tjetrin për Enkeledin për paratë që merr. Enkeledin kush e zgjodh dhe të merri këtu është shifta zien. Dhe të merri këtu është shifta zien me njëri tjetrin. Këta zien me njëri, fal, të merri këtu është shifta zien me njëri tjetrin se si të shpërndajnë paratë që u vjedhin qytetarëve. Në vend që të shkojnë në burg, këta zien me njëri tjetrin rahat se ky ka marr 500.000 euro, se un ka marr 2 milion euro, se ky ka marr 3 milion euro. Për paratë që u vjedhin qytetarëve. Qytetarët duhet ngrihen me 14 majt votojnë dhe t'i zhdukin këta hajdut.